Pas vetingut në drejtësi një tjetër filtër do të nisë në fund të korrikut, bëhet fjalë për efektivë të rendit të cilët do të kalojnë në sitën e verifikimit për pasurinë, karrierën dhe integritetin profesional. Në faqen zyrtare të Komisionit të Jashëm të Vlerësimit janë publikuar lista e punonjësve të policisë së shtetit, që aktualisht janë në detyrë dhe që do të nënshtrohen vlerësimit kalimtar dhe periodik në shortin e parë. Lista nisë me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, zëvendës drejtorin Aida Hajnen, duke vazhduar më pas me Tonin Volsen, drejtori i Departamentit të Policisë Kriminale, Gjovalin Loka, drejtori i Departamentit për Sigurinë Publike, e duke vijuar më pas me të gjithë krerët e drejtorive qendrore në Policinë e Shtetit, Gardë dhe SHÇB. Pesë trupat e vlerësimit kanë nisur hetimin administrativ me kërkimin e të dhënave nga institucionet publike dhe private. Ky proces bazohet në tre komponente: vlerësimin e kontrollit të pasurisë, kontrollin e figurës dhe kontrollin profesional. Pas përfundimit të procesit të hetimit administrativ, subjektet do të njoftohen për përfundimin e hetimit administrativ dhe caktimin e datës për seancat dëgjimore publike. Vetingu për forcat e rendit u hartua dhe u vu në zbatim nga ish-ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa, por u ndryshua më pas me nismën e ministrit Sandër Leshaj.